Përshëndetje dhe mirëseardhje për gjithë gazetarët dhe gazetarët nga Kosova, por natyrisht edhe për gazetarët dhe gazetarët që nga Tirana kanë ardhur këtu në Elbasan për të ndjekur nga afër këtë mbledhje të shtatë ndërqeveritare mes Shqipërisë dhe Kosovës. Besoj që i ndoqët rezultatet konkrete të këtij takimi, i cili është përgatitur me një intensitet posaçëm, do thosha, dhe fal intensitetit punës kryer, qyse u takuam në Prishtinë dhe eram dakord për piketat e takimit. Kemi firmosur një sër marrëveshjesh shumë konkrete, ku pa dashur të marr kohë të tepërt, do të nënvizoja marrëveshjen e bërë për të filluar më njëherë nga puna për studimin e fizibilitetit e gurudhës Durrës-Prishtinë. Gjë për të cilën, kjo është rëndësishme të nënvizohet, të dyja qeverit kanë përcaktuar në buxhetin e vitit 2022 një fond dhe të dyja ministrit kanë dakordsuar për ngritjen e ekipit përbashkët të punës në ndërkohë. Po ashtu dua të nënvizoj marrëveshjen që çon në një nivel të ri bashkëpunimin doganor, një kërkesë legjitime e kahershme e kohës e eksportuesve dhe importuesve në dy anët e kufirit, të cilët do të jenë përfituesit drejt për drejt, por natyrisht edhe ekonomitë e vendeve tona do të kenë përfitimin e tyre. Më tutje nënvizoj se eliminimi i të gjitha procedurave dy fishta është objektivi ynë në të gjithë sektorët dhe faktikisht në rastin konkret krijimi i manualit të ri të përbashkët për procedura standarde operimi në doganën e Durrësit është kyçi për atë që thash, ngritje në një nivel tjetër të lëvizjes së lirë në raport me procedura doganore. E treta, duhet në vizoj dhe besoj është lajmë i mirë për gjithë qytetarët në dy anët dhe posaçërisht për qytetarët e Kosovës që vërshojnë në ditë të rëndësishme festash në fundjava gjata apo gjatë sezonit veror drejt Shqipërisë, që tani më në fund është dakordsuar krijimi i një regjimi të ri doganor për ta në kufi, duke pas parasysh domosdoshmërinë që të mos krijohen rradhat pafundme për shkak kontrollit dy fishta. Dhe dy ministritë e brendshme kanë rënë dakord dhe ministrat me ekipet e tyre po punojnë për një sistem alternativ monitorimi të pikave kufitare me kamera, që do thotë pa kontrole fizike të aty për atyshme, duke faktikisht e bërë kufirin krejtësisht fluid. Dhe në mbyllje dua të nënvizoj edhe atë që është një objektiv i përbashkët, jo vetëm i dy qeverive, por edhe personalisht i Albinit dhe imi, për të shtrirë sa më shumë rrjetin e shërbimeve konsulore të përbashkëta
duke u bazuar në disa modele pozitive, kemi Milanun, kemi Mynihun dhe duam të krijojmë sa më shumë hapësira të përbashkëta të shërbimeve konsulore për t'ju dhënë qytetarëve tanë një adresë aty ku i marrin të shërbime, për të racionalizuar shpenzimet, sepse na ndihmon të dyja palëve që mos marrim dy palë godina edhe të angazhojmë dy palë shërbime të jashme në kuptimin e gjithë shërbimeve që ka nevojë godina për të asistuar, por të kemi një godinë, një hapësirë dhe këto para të cilat shkojnë për shpenzime të dy fishta, të mund të kanalizohen nga Ministritë e Jashtme për punë që lidhen drejt për drejt me atë çka ministrit kanë si detyrë funksionale në marrëdhëniet me diasporat përkatë. Dua që ta falenderoj sinqerisht të gjithë skuadrën e Kosovës, Albinin personalisht, për ritmin e ri që ka marrë këtë proces. Është takimi 7, janë firmosur shumë marrëveshje, e vërteta është që një pjesë e tyre janë zbatuar plotësisht, një pjesë janë në zbatim, por është po kaq e vërtet që problematika e zbritjes nga niveli i lartë politik dhe vendimmarrës i qeverive në nivelin ekzekutiv të administratës, është problematik që për ndryshe mund të kthehet në një problematik blokuse. Dhe e fundi po jo për nga rëndësia, krijimi sot me vendim dy qeverive i sekretariatit për koordinimin e të dy qeverive në funksion të gjitha marrëveshjeve dhe të gjitha angazhimeve, si një mekanizëm i ri, funksional, i cili raporton dhe njëkohësisht orientohet nga zyrat e dy kryeministrave, por që është në dispozicion të gjithë anëtarëve të kabineteve për ndërveprimin e tyre bilateral, dhe që nga tjetër informon zyrat e kryeministrave për çdo problematikë që ndeshet rrugës dhe që ka nevojë për ndërhyrje institucionale të drejtë për drejtë nga kryeministrat, është një hap ku ne së bashku besojmë fort se do të na sjellë për shpejtimin e të gjithë hapave të tjerë. Albin, miku im, shumë faleminderit për mundimin me të ardhur deri këtu. E thash edhe më parë, do kishim dashur të të prisnim dhe t'ju prisnim me diell, nuk ja dolëm dot. Megjithatë, mbase ky shi që vazhdon insiston, është një augur i mirë për bereqet në gjithë punën tonë përbashkët, në funksion të qëllimit madh për bashkët dhe të pandryshueshëm që është bashkimi dhe intensifikimi sa më shumë i gjithë hapësirës dhe ndërveprimeve mes të dyja shteteve, duke faktikisht synuar ta kthejmë kufirin në një formalitet në pipamjen e asaj që na përcakton si dy shtete ndryshme dhe jo si një mur apo si një pengesë për ndërveprimet mes të dy bashkësive që kemi nderin e madh në këtë fazë të udhëheqim. Faleminderit shumë kryeministër Rama, i dashur Edi, ne po mbjellim bashk. E do të na duhet edhe shumë diell, edhe shumë shi, pra që të dyja do të na nevojiten për frytet të cilat duhet t'i gëzojnë e do t'i gëzojnë qytetarët tonë në të dy anët e kufirit, të cilin gjithnjë më shumë po e liberalizojmë e relativizojmë. Të nderuar gazetar, zonja dhe zotri, jam shumë i nderuar e i gëzuar me mbledhjen e 7 të përbashkët ndërmjet dy qeverive tona, të Republikës së Kosovës dhe të Republikës së Shqipërisë. Në vizitën e kryeministrit Rama në Prishtinë para 2 muajve, u patëm zotuar së bashku që e shohim si tetë rëndësishëm koordinimin dhe sinkronizimin gjithandej, e mbledhja e sotme është një hap i madh në këtë drejtim. Në përmjet marrëveshjeve të nënshkruara sot, 13 sosh,
e me zbatimin e marveshjeve ekzistuese ndërmjet dy qeverive tona, do të arrisim edhe më tej bashkëpunimin për më shumë drejtësi, barazi, zhvillim e mirëqenje për shqiptarët në të dy anët e kufirit dhe në gjithë rajonin. Progresin e numri i marveshjeve do të shoqërohet me cilësi në zbatimin e tyre, sepse janë sa me rëndësi ekonomike e kulturore, po ashtu edhe historike. Bashkëpunimi mes dy qeverive tona do të forcoj shtetet tona dhe do të jetësoj ëndrat e qytetarëve për të jetuar krenar në vendin e tyre. E përtej kësaj, këmbledhje dy qeverive tona dhe marveshtin e nënshkruara janë në horizontin e integrimeve në bashkimin evropian, i cili është fati ynë. Sa më të integruar që bëhemi, aq më mirë do të jetë për qytetarët dhe aq më të bindur e më të inkurajuar do të jenë ata për të ndërtuar jetët e tyre e të familjeve të tyre në vendin e tyre. Prandaj marrëveshjet si këto sot do të na mundësojnë që vizionet dhe programet e të dy qeverive t'i përkthejmë në veprime sa më konkrete në mënyrë që ato të jenë efektive e frytëdhënëse. Gjatë ditës së sotme, në forumin e biznesit Shqipëri-Kosovë, do të diskutojmë për veprime konkrete dhe me përfaqësues të kompanive prodhuese dhe eksportuese shqiptare nga Shqipëria dhe Kosova. Prandaj mirëpresim këtë diskutim për ta vlerësuar bashkëpunimin ton ekonomik të drejtanishëm dhe për të shqyrtuar mundësi e shtigje të reja për tregje të reja e për kapacitetet të zgjeruara. Lidhshmëria jon historike, kulturore e gjysore janë nyjet tona të forta e premtuese për rritjen e shkëmbimeve tregtare dhe thellimin e bashkëpunimit ekonomik. Ndërkaq qartësia dhe orientimi i përbashkët na udhëzon vetë për lëvizjet më të duhura e më të mbara. E falëndroj edhe njëherë kryeministin Rama, qeverinë e Shqipërisë, dy ekipet tona, dy brigadat tona qeveritare që zbarkuan në këtë pallat të cilin se kisha njohur më herët, dhe në veçanti sekretariatin koordinues për këtë organizim të shkëlqyeshëm. Elia Zotka, Televizion e Klan. Pyetja e parë është për të dy kryeministrat. Sot e kurti u shpreh i kënaqur që u arritën këto marrëveshje sot në Shqipëri, por në fakt po kaq të kënaqur janë shprehur edhe paraardhësit tuaj, tre paraardhësit tuaj, të cilët në 7 vite janë bërë pjesë e 7 ndeteve të qeverisë dhe janë nënshkruar afro 100 marrëveshje. Por në realitet duket se është bërë shumë pak. Edhe në fakt mua më duket si një kopje procesit Berlinit. Takimet përvitshme, nënshkrimet përvitshme dhe rezultatet zero. Duket se më shumë në fakt po bëhet me nismën në Open Balkan. Takimet janë më intensive aty. Kush është fajtor për këtë? Burokracia? Dhe pyetja për ju, vetëm për ju, zoti Kurti, a mendoni se stafi juaj do të cilësoj kaq të rëndësishme këtë mbledhje të dy qeverive, sa do të bëhet pjesë edhe me një postim në rrjetet tuaja sociale, gjë që nuk ndodhi gjatë vizitës zyrtare të kryeministrit Rama në shtator. Faleminderit. Cinjë. Mirë, po përgjigjem unë për pyetjen e parë me Gjalbinin ka dy. Tani, që themi se jo të gjitha marrëveshjet e firmosura kanë gjetur zbatim plot, këtë mund ta themi pa asnjë dyshim, dhe këtë e kemi diskutuar së bashku që ditën e parë. Unë kam diskutuar këtë gjë sa herë që ka pasur një qeveri të re në Kosovë, por e para nuk është absolutisht e vërtetë që rezultati është zero, sepse nëse i marrim marrëveshjet një nga një, një pjesë e tyre janë zbatuar plotësisht, një pjesë e tyre janë në zbatim, një pjesë e tyre kanë ngecur. Dhe e dyta, dua të them që me Albinin dhe me qeverinë aktuale kemi pasur një qasje dinamike dhe faktikisht jemi fokusuar, po të shikoni marrëveshjet e sotme, tek një numër marrëveshjesh që jo vetëm janë konkrete në fjalë,
por janë njëkohësisht edhe pjesë e një pune konkrete që është bërë. Po ju jap shembullin e Hekurudhës. E kemi firmosur sot marrëveshjen, por ndërkohë edhe qeveria e Kosovës, edhe ne, qeveria jonë e kemi vënë buxhet për vitin 2022 financimin për studimin e domosdoshmërisë fizibiliteti që do të na nxjerrë tek projekti me cilin do të aplikojmë bashkarisht në programin e investimeve të Bashkimit Evropian. Ky është vetëm një shembull. Shembulli tjetër, kemi folur sa herë për të lehtësuar qarkullimin në kufi. Dhe sa herë kemi sprapsuar për shumë arsye që nuk është këtu vendi i rendisim, por ama mes ministrave të brendshëm të qeverisë së Kosovës dhe të qeverisë sonë është gjetur një zgjidhje e re, e cila edhe i herë e sjell këtu si shembull për t'ju përgjigjur pyetjes që nuk jemi në kushtet e marrëveshje krahasisë, që bëjmë marrëveshje edhe pastaj e lëmë për mbledhjen e ardhshme, por jemi në kushtet ku ka një reflektim të bërë mbi çfarë nuk ka shkuar si duhet në të shkuarën për sa i përket këtyre marrëveshjeve bilaterale, dhe ka edhe një punë që po bëhet konkrete. Dhe e fundit, sekretariati. Mos mendoni që sekretariati është një mekanizëm të cilin e shpikëm ne sot. Ka qenë prej kohësh një kërkesë e vetë punës me emra të ndryshëm, po nuk është bërë asnjëherë. Sot kemi një sekretariat dhe e kemi sekretariatin të formalizuar sot, por ndërkohë sekretarin, koordinatorin e këtij sekretariati e kemi në punë qysh prej takimit që bëm në Prishtinë, pasi dakordsuam parimisht që do ngrejmë të sekretariat dhe ky është personi, ju e njihni personin, është një rast konkret edhe domethënës i një individi, figure që gëzon respekt plot nga dy palët dhe që ka filluar punën konkretisht. Pra, duhet të them që duhet jemi pak më si thua vlerësues siç jemi edhe vetë kritik për çfarë në të shkuarën mund mos këtë funksionuar si duhet. Dhe në këtë rast puna juaj e do që të shihni gjysmën bosh, puna ime e do që të shoh gjysmën plot. Rëndësi ka që nga gjysma të plot mund pihet ujë. Nga gjysma bosh s'pihet ujë. Albini. Së pari, unë nuk e vë në dyshim që edhe pararendësit e mi kanë qenë të kënaqur me mbledhjet të cilët janë mbajtur dhe nuk dyshoj në qëllimet e mira. Po ashtu, janë evidente që ka pasur ngecje, mirë po të gjitha ngecjet dhe vështirësit, neve vetëm sa na entuziasmojnë e na shtojnë zelin për t'i tejkaluar ato. Pra, kur dhe që konstatoni lëshime apo defekte, kjo është një thirrje për të punuar më shumë e jo për të deprimuar sepse nuk na qenë ka e mundur apo sepse dështuam. Për kundrazi, unë besoj që kjo mbledhje është sigurisht mbledhja e 7 me radhë, mirë për në të njëjtin kohë është mbledhja me një koordinator të sekretariatit të përbashkët, i cili për shkak të punës tonë edhe angazhimit tonë, besoj që nuk do të konsiderohet fajtori, por meritori për zbatimin me kohë të dakordimeve tona. Do të kërkoj nga stafi im që të jetë më aktiv edhe në fushën virtuale, publike, të rrjeteve sociale, por sidomos në punën praktike, reale, publike, me qenë se për të gjithë neve ka shumë detyra drejt realizimit të këtyre marrëveshjeve,
dhe nëse ka ndonjëherë gabime apo lëshime të paqëllimta, kjo kursësi nga askush asnjëherë nuk duhet të interpretohet si qëllim i gabuar apo i keq. Unë jam shumë optimist për çfarë po bëjmë në këtë vit dhe besoj që viti i ardhshëm do të jetë ai në të cilin do të shihet që interesat dhe vullneti i qytetarëve dhe i popullit është shëndruar në detyrë dhe përgjegjësi për neve si zyrtar kryesor të shteteve dhe asisoj do të kemi kritika edhe për më shumë punë, por kurseci pesimizëm për dështimet të cilat nuk do të lejojnë. Katrin Zymberi, Radio Televizioni Dugagjini. Po bëni dakord për shumë marrëveshje mes Kosovës dhe Shqipërisë, mirë po a ka një mendim unik dy kryeministrat shqiptar për problemin e Kosovës dhe Serbisë, dhe një çështje tjetër është se cilë është qëndrimi i Shqipërisë ai përket Ballkanit të Hapur, dim qëndrimin e Kosovës, i cili është kategorikisht kundër Ballkanit të Hapur, dhe së fundi kemi parë mesazhin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat thonë se pa përfshirjen e gjashtë shteteve nuk mund të ketë Ballkan të Hapur. Tani, mendimi i Shqipërisë, mendimi i kësaj qeverie, mendimi im lidhur me Kosovën dhe Serbinë nuk është as sekret, as i panjohur. Është i njëjti mendim që unë e kam shprehur qysh në kryet herës, edhe në mes të Beogradit. Nuk ka ndryshuar. Në këtë pikë s'ka asnjë dilemë. Për sa i përket Ballkanit të Hapur, kemi sigurisht dy qasje, qëndrime, opinione të ndryshme. Por ana tjetër duhet edhe ju edhe gjithë mësohen me faktin që mund mos mendojmë njësoj për të gjitha gjërat, por kjo nuk na pengon që të vendosim gjitha forcat për të bërë së bashku gjërat e duhura në funksion të ardhmes të dy vendeve tona. Kështu që mendoj që këto opinione të ndryshme në raport me Ballkanin e Hapur nuk përbëjnë asnjë penges për të fuqizuar marrëdhënit mes nesh, dhe nëse do më lejoni të referohem Shqiponjës me dy koka, është një trup i vetëm ku njëra kokë sheh nga njëra anë dhe koka tjetër sheh nga ana tjetër, por trupi qëndron drejtë. Që do thot Shqiponja është krejtësisht e informuar vizualisht në 360 gradë. Prandaj mos keni asnjë dyshim se Shqiponja me dy koka rrezikohet që të kapet në befasi nga njëra anë apo nga ana tjetër pasi i kontrollon me sy të dy anëve. Asnjë shqetësim për këtë dhe mendoj që është një vlerë shtuar në këtë rast, në këtë periudhë të historisë sonë që jemi në Shqiponjë me dy koka. Kur vi dita që jemi në Shqiponjë me një kokë, rreziku është që të kafshojmë veten më shumë se sa sot që nuk e kemi këtë luks dhe nuk e kemi as këtë qëllim. Kështu që unë personalisht jam optimist për zhvillimin e marrëdhënieve tona, jam optimist për këndvështrimin strategjik, por edhe për angazhimin që kemi vendosur bashkarisht në funksion të këndvështrimi përsa i përket marrëdhënieve tona,
Për Ballkanin e hapur është një debat i hapur mes meje dhe Albinit dhe mos prisni kurrë që mes meje dhe Albinit të gjitha debatet të jenë mbyllura, se pastaj bie që ne të ndryshojmë emrat edhe të mos jemi ata që jemi. Nuk është fiziologjia e një marrëdhënie mes njerëzish që nuk rrin dot pa menduar edhe e kanë problem po të mendojnë njësoj për të gjitha gjërat. Edhe takimi që kemi pasur së bashku në Prishtinë me kryeministrin Rama dhe ekipet tona para 2 muajve, edhe mbledhja e sotme e dëshmoj që është e mundur Kosova e Shqipëria të diskutojnë, të planifikojnë, të dakordohen, edhe pa menduar e pa e përmendur fqinjën verjor të Republikës së Kosovës. Andaj besoj që duhet ta kemi një vlerësim edhe për këtë aspekt, me qenë se jemi dy shtetet të pavarura e sovrane, të cilet e kanë djeshmërin për rajonin, e kanë synim bashkimin evropian, mirë po në të njëjtën kohë nuk kanë nevojë që sa herë që bashkëveprojnë, do e mos ta mendojnë e ta përmendin e ta endin fqinjën verjor të Republikës së Kosovës. A e qëfar bëmë një sot, është liberalizimi i kufirit për qytetarët dhe bashkëpunimi i zyrtarëve për institucionet. Kufiri ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë po relativizohet për qytetarët, pra qarkullimi edhe qëndrimi, ndërka që në anën tjetër po e shtojmë bashkëpunimin ndërmjet zyrtarëve dhe institucioneve, me qenë se ky bashkëpunim është përgjegjësi dhe detyre jona, duke qenë se edhe interesi i shteteve e ekonomive tona, edhe mirëqenja e qytetarëve në të dy anët e kufirit e kërkon një gjë të tillë. Bashkëpunimi ynë jam i bindur që do t'i zvogloj deficitet tregtare edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Ky bashkëpunim shprehet si në shkëmbimin e informacionit dhe të përvojave, po ashtu edhe në bashkërendimin e aktiviteteve, detyrave e punëve që i kryejmë bashkë. Kosova dhe Shqipëria po hapen me shpejtësi për njëra tjetrën dhe gjithçka tjetër është në rastin më të mirë e dorës dytë. Erkys Gjençe, News 24. Zotrin kryeministar, ju folet përse ke nënshkruar marrëveshjen për lëvizjen e lirë të qytetarëve në dy kufitet e dy vendeve tona, por kur mund të kemi një nënshkrim marrëveshje ose konkretisht kur mund të fillojë tregu i përbashkët Shqipëri-Kosovë për zhvillimin ekonomik të dy vendeve? Tregu i përbashkët është një proces, nuk është një akt. Dhe është një proces me shumë akte. Qa do të thotë tregu i përbashkët? Do të thotë që të garantojmë lëvizjen e lirë të njerëzve, mallrave, të kapitaleve dhe të shërbimeve. Dhe faktikisht, edhe në këto marrëveshje, nëse i referohemi për shembull marrëveshjes bërë për doganat, është një tjetër akt drejt njësimit të tregut. Nëse i referohemi marrëveshjeve të bëra dhe që janë fuqi, dhe që zbatohen për një sër dokumentash që ju duhen eksportuesve dhe importuesve nga dy anët, dhe që janë të unifikuar, prapë është një akt. Cilja është korniza finale e tregut përbashkët? Korniza finale e tregut përbashkët është që lëvizja nga pika A në pikën B, nga cila do pik A në Shqipëri, në cilën do pik B në Kosovë dhe anasjeltas, dhe kjo vlen edhe për gjithë rajonin, dhe kjo pastaj do të vlej edhe për gjithë ne në raport me Bashkimin Evropian, kur të jemi vëndë Bashkimin Evropian, tjetë një lëvizje e pandërprerë. Dhe pavarësisht se ti kalon nga i shtet në i shtet tjetër, nga i pamja praktike, ti nuk shef ndryshim. Dhe dokumentat e nisjes
janë të mjaftueshme që ti të mbrish në pikën tjetër në të gjitha operacionet që kanë të bëjnë me personin, sot edhe me marrëveshjen për lejet e punës, lejet e qëndrimit, se ishim në një absurd. Në një absurd total, prej shumë kohësh, që për të ardhur një nga Kosova këtu apo të shkuar një nga Shqipëria në Kosovë, kishte procese burokratike, edhe për lejen e qëndrimit, edhe për bashkimin familjar, prapë me dokumenta, me historira, ndërkohë që gjitha këto sot janë hequr. Natyrisht, Ministra e Brëndshme ka lënë një 5 vjeçar, se kuptohet. Ministria e Brëndshme e do, se përndryshe atë ministrit e Brëndshme mendojnë që për çfarë duhemi ne, që ose nuk kemi ne një kontroll, qoftë edhe iluzor mbi njerëzit. Po kjo nuk ka rëndësi, nuk pengon, nuk është problem. Dhe gjitha këto qojnë tek korniza e përbashkët në fund fare, ku gjithçka, çdo ndërveprim, nuk ka më kufi, as kufi fizik, edhe as kufi burokratik, ku flasim për ndërveprime që zhvillohen përmes gjithë institucioneve, përmes gjithë entiteteve private, mes këtyre të fundit dhe të pareve dhe kështu me radhë. Pra, është një mori aktesh dhe praktikisht një pjesë e akteve që kemi bërë sot prapë shkojnë në këtë funksion të krijimit të një hapësire të përbashkët të integruar totalisht. Në rastin me Kosovën është një hapësirë e integruar që shkon përtej tregut faktikisht. Sepse me Kosovën ne nuk kemi vetëm një marrëdhënie e cila është një marrëdhënie domosdoshmërisht të natyrës ekonomike apo sociale. Po kemi një marrëdhënie që është shumë më e thellë, sepse është një marrëdhënie identitare, është një marrëdhënie kulturore burimore, si thuash, dhe në këtë aspekt kemi dhe një sër elementësh tjerë të bashkëpunimit që nuk janë pjesë e kornizës gjërë, po themi, qoftë rajonale, qoftë europiane. Dhe abetarja e unifikuar, fjala vjen që ne duam të kemi në Shqipëri për vitin e ardhshëm shkollor, që është që përkondemi vit jubilar të pavarësisë, me një herë gjen dakordësi dhe me një herë bëhet dhe projekti Kosovës për arsyet se marrëdhënia jonë shkon përtej tregut përbashkët. Por tregu përbashkët është një domosdoshmëri e pashmangshme dhe e pazëvendësueshme për sa i përket nevojave të rritjes ekonomike dhe sociale, që nuk diskutohet. Trëndemire nga Klan Kosova, në një sondazh nga Euronews, 80% e shqiptarëve janë deklaruar se janë pro bashkimit kombëtar. Zotri Kurti, në një intervistë keni deklaruar që në një referendum paqësor do të votoni pro bashkimit kombëtar. Cila do të ishte vota juaj, zotri Rama, në një sondazh apo edhe në një referendum të tillë, dhe a mendoni që mund të organizohet ndonjëherë një i tillë? Faleminderit. Tani kjo është pyetje apo është provokacia, se ose kuptoj. Tani, në rast se më pyesni në hipotezën e një referendumi paqësor për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën, unë do bëja një shkelje të ligjit për shëtsinë e votës, do votoja hapur pro, që t'jemi të qartë. Tani, në rast se më pyesni, a do ndodhi kjo apo jo, me që ju më provokoni, po ju provokoj dhe unë them që kjo do ndodhi. Unë nuk di kur do ndodhi, nuk di si do ndodhi, sot, por që kjo do ndodhi një dit, unë them që po. Tani, atyre që mund të marrin këtë dhe mund të dalin dhe të bërtasin për Shqipërinë e Madhe, unë them që falxhorët nuk gjykohen. Se është një fall, me gjupën pysni të hedhin fall. Dhe nëse unë do hidhja fall, dhe në këtë rast po e hedh me imaginatë se unë nuk shoh filxhan, unë them që kjo do ndodhi. Se kur do ndodhi, se si do ndodhi, këtë nuk e di. Pa fall? Urdhëro? Pa fall? Pa fall, a mund të ndodhi?
Unë fallin e futan mes për përkthysit dhe për ata që do bëjnë deklarata, masaj u takuan Elbasane, u do digjet Balkanie, duhet ngrihet bota e se po na sulmoj shqiptar, unë për këta e kisha. Kështu që më ndihmoni dhe ju që thoni që është foli zëri i fallxhorit, nuk foli zëri i politikanit dhe i kryeministrit përgjegjshëm. Po me që më provokoi klani i Kosovës, klani i Shqipërisë provokoi Albinin, unë ju përgjigja provokimi për provokim. Nuk pyetën dy fallxhorë më njëherë tani. Ti rrike te i filxhan, ma dhe mu filxhanin, mund ta pash. Dhe e tani. Tani mos i... Nuk kërkohet mendim alternativ për një filxhan. Në gjithë Albin, që se do ta bësh ti një parashikim, bëhet, s'ka problem. Mua më duket që ka më shumë një mos kuptim, se sa keq kuptim, të çështja e bashkimit të shqiptarëve, ai nuk është një gjësend të cilën e zgjedhim ose përzgjedhim, pra është një intens kolektive që na zgjedh ose përzgjedh neve. Prandaj nuk mund të vendosemi ne mbi proceset të tilla historike e të përcaktojmë data e mënyra. Kuptove? Përshëndetje, tash unë me jam Bashim Shala nga grupi Koha. Me gjithë kryeministrat në thanë po bjesh i dhe është bereqet në sërish po përbalemi dy vendet me një krizë energjitike dhe qëfar do bëjnë ty qeverit për përbaluar këtë sfidë dhe për integrimin e përbashkët të dy sisteme. Dhe një pytje tjetër kisha është qik më rajonale. Ju, Zoti Rama, në një vit më parë keni premtuar që në kuadrin 150 vjetor të lidhjes shqiptare të Prizrenit, që ndoshta ne na duket larg, por gjithsesi nuk është larg, keni premtuar që do të bëjmë një projekt përbashkët që 150 vjetori ta gjenë Prizrenin ndryshe. Ndërkohë që nga e ko realitetet politike në Kosovë ka ndryshu, realitetet në nivel vendor gjithashtu ka ndryshu, për Prizrenin ashtë aty. Atëherë, qëfar do bëhet në këtë premtim? Ja, të e shumë pyetje. Tani, përsa i përket Bereqetit, me që e lidhe me krizën energjetike, është drejt për drejt Bereqet, se ne kemi kaq javë që ngrysemi dhe gdhijemi në të qeverisë këtej. Ngrysemi dhe gdhijemi duke u lutë Bereqi. Kështu që nga kjo pikpamje është Bereqet direkt, sepse ne varemi 100% nga burimet tona hidrike dhe dihet historia nuk po zgjatet. Kështu që shpresoj që të vazhdoj Bereqi, ndërkohë që sigurisht ne nuk mund të rrim në mëshirën e shiut gjithmonë dhe prandaj po marrim një sër masash dhe prandaj po investohemi për diversifikimin me parqet fotovoltaike, po investohemi me sjelljen e gazit lëngshëm përmes tecit të Vlorës që do të vijë në funksion së shpejti në bashkëpunim me Qeverinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kompaninë amerikane, po investohemi për Skavicën dhe pa tjetër që është e domosdoshme që ne të thellojmë bashkëpunimin me Kosovën në këtë aspekt edhe për një arsye tjetër, për dy arsye. Para, sepse të dhimi bashkëpunimit me Kosovën dhe unifikimi i tregut energjisë na jep mundësi që të balancojmë. Pra, na jep mundësi që kur ne kemi më shumë se sa çfarë ne na duhet
nga pipamja flas e rreshjeve dhe burimeve të drejtë për drejta që vinë nga rreshjet, ne mund t'ja kalojmë Kosovës. Dhe Kosova e ka më të thjesht në këtë pikpamje, sepse duke pasur energjin kryesisht nga termocentrali, termocentrali fiket dhe ndizet. Nuk është kurse shiun, me gjithë se kemi bërë gjithë shka për t'i kapë gjitha pushtetet, se kemi kapë do të pushtetin atje lartë që ta fikim dhe të ndezim. Dhe anasjeltas. Kështu që pa tjetër që jemi një përqet, interkonjekcioni është një gjë e madhe që tani më është realitet. Ka një ndërveprim të vazhdushëm mes institucionet përkatëse që lidhen me prodhimin, me shpërndarjen, me transmitimin e energjisë, dhe sigurisht që e ardhmja na e do këtë, dhe arsyeja tjetër është që duke pasur përpara një kohë shumë vështirë, një sfidë shumë madhe për sa i përket kushteve të reja që do të vendosen mbi vendet që kanë energji që buron nga qmyri dhe taksës karbonit që është rrugës duke ardhur drejt nesh dhe drejt gjitha vendeve, atëherë Shqipëria del me avantazh natural për shkak se e ka atë gjelbër, dhe në këtë funksion sinergjia e me Kosovën jo sot, po e pas e 10 viteve duhet përgatitet që sot, në mënyrë që Kosovat mos ta vuaj në mënyrë dramatike taksën e karbonit që është rrugës për gjitha vendet që e bazojnë prodhimin e energjisë të karbonit. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Jeni mirë se ardhur, edhe gjithë gazetarët që janë këtu në Kosovë bashkë me kolegët mund të qëndrojnë pa u larguar për të marrë edhe si thua atë mirësinë e mikpritësve që në këtë rast është qeveria e Shqipërisë, edhe për të mos u larguar pa bereqetin e vaktit drekës, e kanë fjalën. Se si do që t'i puna, t'kapim drekët njëherë, pastaj vazhdojmë për darkën.